Kur kalojnë këndej shpejtësinë e makinës, duhet ta zvogëlojnë për dy arsye të forta. E para se rruga në fshatin Qerem është dëmtuar dhe e dyta se këndej pari mungon sinjalistika. Shoferët që e bëjnë këtë copë udhëtarë si Gjakov Prishtinë janë lodhur nga telashet në të cilat hasin. Jam metë në gjysë natës në shi, rrotën mi ndru, komplet trapin gropa në batë metë. Jo piktuj, se kjo apakta, kreto gërdes, dhe atje. Thu se ka kërsit bombët e që atje në gërdes që ka kërsit. Tu ik prej gropa nej, unët për më dohët mu shpesh, ik i prej gropa gati shoj mira këti. Për këtë rrugë në për të cilën ka jo pak qarkullim, nuk ankuhen vetëm gjakovarët e kosovarët. Ne jam i trëpujës, po ne kom servisin këtu, por anë skandal, anë zhëna. Ata taksat për lypin, se unë kom pas besim të Kosova se shëna në Shqipëri, janë zhele atje. Nga komuna e Gjakovës i than klanit se kanë dërguar disa herë kërkesa për rrugën në Ministrinë e Infrastrukturës. Në këtë të fundit konfirmuan se telashet kanë të bëjnë me shpronësimin në këtë zonë. Ju informoj se projekti për zgjerimin e rrugës Dolc Gjakov ka filluar pa u kryer procedurat e shpronësimit të cilat do duhet bërë paraprakisht. Ky mos procedim fillestar është faktori kyç, por jo edhe i vetmi i kësaj gjendjeje në të cilën është kjo rrugë momentalisht. Në ministri thanë se projekti për rregullimin e kësaj rruge do të bëhet gjatë 2022-s.